Në dritare televizion, do të flasim sot me një zonjë të cilin e ka dëgjuar shumë shpesh të përmendet. Është zonja Angelina Xhara, kinaste Angelina, jo Angelina. Me gjë, po, me gjë. Ke të drejtë. Sepse shkodrane? Jo, unë jam nga Korçë, nga Korça. Nga Boboshtica. Nga Boboshtica e Korçës. Po, a, ju thoni Boboshtica dhe unë ndjeja aromën e lakrorit, tani me njerë. Bravo. Kam dhe një fotografi nga Boboshtica këtu, se kam e maman ba, time. Ba, trego. Edhe është shumë e bukur. Urdhëro. Ja, Boboshtica. Në festën e 15 gushtit, është 15 një festë tradicionale, është, që është festuar. Shënëmëria. Shënëmëria. Shënëmëria, po. Edhe të gjithë fshatrat e Korçës kanë ardhur vazhdimisht në Boboshtic për këtë festë të madhe, edhe sikur luten para Perëndis që t'ju zgjidhi hallet e tyre, por përgjithsisht boboshtarët janë shumë komunikues. Po sikur ajo ka zgjidhur, më duket, një vend kështu me paqe, me dashuri, me ta njerëz të mirë. Sa bukur. Është dëgjuar lutja e tyre? Sa bukur, e the. Unë si vjet vajta, erdhi motra ime nga Athina me të shoqin. Unë vajta bashkë me vllajin e madh, edhe ishim 4 vetë dhe ku fjetëm? Fjetëm në manastirin e Shënëmërisë. Sikur ishte ambient, do me thënë, hotel me 5 yje. Ka që bukur ishte. Manastiri? Manastiri, është, do me thënë, manastiri e Shënëmërisë, është manastiri më i dëgjuar, sepse Boboshtica ka, ka pasur 12, 13 edhe më shumë kisha. Jo, duat të themë, manastiri është manastiri... i hapur që njerëzit të flenë, apo keni ndonjë jashtë në qadra? Jo. Është ndërtes, do me thënë, ku ka ambiente edhe për të fjetur. Osa, për të lutur e për të fjetur. Osa, është kisha më vete, edhe pasaj janë ambientet e tjera që janë... Shumë e bukur. Është një mrekulli, një mrekulli. Boboshtica gjithmonë është dëgjuar për gjërat bukura dhe të veçanta. Është një fshat jashtëzakonshëm.